dobi që devijohet në rivendin anësore, ti që zive ndryllje e trashit që kombinën mjatë mirë. Me kalarë. Nërko është amitet e kalim mjatë mirë të taku të në zonës, një taku topi në qëndër, si se! Një fare pra nuk arrin të realizohet dhe një tjetër Mokhtar si se! Është një lojtar që mendoj që e ka disi alergji golin ylli, me rasti që ka pasur ky lojtar gjatë gjithë ndeshjes, jo vetëm sot, dhe ndeshje të tjera nuk arriti të shënojë. Tutë historia e Tiranës u thirr gol për një çast. Ka patur sërish një devim nga ana e